Në Korç sillen makinerit e termocentralit të ri. Saldatorët dhe montatorët janë zojt shtektar të socializmi. Njerëzit që e kanë shtëpin gjithnjë ku godet që kanë. Sinfonia e punës gjumon. Ajo ngrihet në lartësi të mëdha dhe pushton gjithë qytetin. Korça, bitë bjet e saj, bjet e saj, i ka ngritur lart lavdia e punës. Kiço Glozheni nuk ka mbushur vitin që u bë nga mekanik, drejtori i uzinës metalike të Korçës. Drejtori i ri Katelashe e halle në punë. Por pranë tij janë shokët, është komiteti partisë. Kjo është tradita e bukur e afërsisë së kuadrëve tona, e dashurisë dhe miqësisë së tyre. Kjo afërsi shfaqet kudo në jetën tonë. Kiço Glozheni, edhe se është drejtor dhe ka zyrë me karrike të butë si gjithë të tjerët, nuk ndahet nga mekanikët dhe punëtorët e uzinës që ai drejton. Përpjekje i përbashkët, dashuria për punën dhe për parimin, shpirti inovator i mekanikëve të uzinës metalike ka bërë që të ngrihen me forcat e veta sa e sa torno dhe makina të tjera provini. Në këtë uzinë që u fillua me 20 punëtore mekanik dhe arriti në 300, prodhohen peshoret prej 20 tonësh deri në 10 kg. Nga duart e punëtorëve po dalin dhe projektorë shqiptarë. Këtu prodhohen hekura për hekorosi për të zëvendësuar importin. Uzina ka fituar emër për prodhimin e sharrave elektrike që nevojiten në rast të parë për kooperativat bisore. Pyetja ç'po bëjmë për fshatin, po hyn gjithnjë më shumë në punën e përditshme të punëtorëve dhe njerëzve tanë të qytetit. Për dritën çel mëngjezi në uzinën e llampave elektrike në Vlorë. Do të kalojnë vitet e ne do të themi, kjo uzin lindi në epokën e elektrifikimit të Shqipërisë. Në epokën e elektrifikimit, lindi dhe uzina e televizorve në Durrës. Kjo lindje mbart një të ardhmet mave, se është pjele dritës dhe përparimit, e nisur dhe gatuar me djersë klase, kalo klase, me nëmbi klase. Ja përse ne themi kudo që jemi, e kudo që takoj, e kudo që takojme, pun të mbarë, shok. Vitë e klasës son nuk janë vetëm njerës të tornove dhe të grasës. Ata i gjenë kudo, e kudo të ndëruar, gjerë në kuvëndin popullor, pranë shokut e në verë e uthejsve të tjerë të partiz dhe të shtetit. Në këtë mbledhje të madhe, ka se shtë thot edhe mekaniku deputet Nikola Naçi. Sot deputet,
Ne punëtorët e ndjejmë gjithnjë përgjegjësinë dhe barën që kemi për të dalë në krye detyrave politike, ideologjike, ekonomike e shoqërore që kemi përpara. Ne kemi shumë për të bërë. Por partia e shokëve në verë na kanë mësuar që të mos si trëmemi kur punës, që të mos ndalemi për para vështirësive, që të mos zërë vënd në fjalorin ton, shprehja kjo nuk bëhet. Ne do të qëndrojmë në pozitat revolucionare të partisë, do të ambrojmë diktaturën e proletariatit, do të përgjigjemi gjithmon imperialistave dhe revolucionistave me gjuhën dhe forcën e klasës. Ne do të vëmë në jetë çdo detyrë për 5-vjeçarin e ri, dhe këtë do ta bëjmë në emër të klasës, me frymën e klasës, me ndërgjegjen vendosmërinë proletare për lavdinë e dheut për socializmin dhe revolucionin. Pas një seance të mbledhjes, rreth shokut Enver u ulën një grup deputet punëtor. Fjalët inkurajuese dhe këshillat e shokut Enver janë për punëtorët shumë të shtrënda. Po edhe metalurgët e tornitorët deputet nuk mund të rrinë pa folur për punën e tyre, për ndjenjat dhe mendimet e shokëve të tyre, që në sofrën shqiptare përbëjnë krenarin dhe bukurin tonë. Punëtorët deputet shpërndajnë e pas gjurmëve të tyre nisemi dhe ne. Heroi punës socialiste, deputeti Baki Baolli, e ka lidhur jetën e tij me fonderinë e uzinës së traktorëve. Jeta e tij është plot përpjekje dhe luftë, si flaka e kësaj fure. Pak vjetë më parë, nuk dinte deputetja e Beratit Marian Filakra që mund të bëhet me pambukun. Me vullnetin e rinis, ajo këtu po bëhet dhe inxhiniere. Kur foli në kuvendin popullor, deputeti tornitori i Sarandës Nikola Naçi, të duke nga gravata dhe kostumi se i nuk ishte njëri i kominosheve. Por ja që Nikola me të kthyer në Sarandën e tij, përveshi krahët dhe me ndjenjën e pastër të klasës, hyri në oficinën ku e priste puna dhe kominoshe. Deputetët tanë janë njerëz të thjeshtë të popullit. Ata janë kudo ku ndërtohet dhe punohet. Deputeti Emin Spahiu jep eksperiencën e tij jetësore, por edhe mëson nga inxhinierët e rinj. Deputetët tanë dinë të hynë edhe në portën e shkollës, si në portën e uzinës së tyre. Mekaniku Pjetër Gjoni, deputeti Laçit, me atë lehtësi që ma në duar